Tani, ju e dini se pak ditë më parë u mor një vendim tepër absurd, siç ka qenë gjithë procesi nga fillimi kundër zotit Beleri, të cilin unë e përmenda dhe më parë. Pse takon zoti Berisha, kam thënë më përpara që kjo është 1% politike e cila synon e urdhëruar nga Edi Rama publikisht, e cila synon izolimin e tij me shpresën për të diktuar dinamikën brenda kampit opozitar dhe për të nxitur përçarje, por besoj se mitingu i zëtë shkurtit dha i mesazh shumë të fuqishëm dhe absolutisht përpjeket e tij për të shkatruar pluralizmin politik me qëllim shkatrimin përfundimtar të llogaridhënies janë të pashpresa. Shumë shpejt do të rivendoset rendi kushtetues në vend dhe të gjithë do të bëjnë përgjegjësi për shkeljet e kushtetutës, për shkeljet e ligjit dhe për nëpërkëmbjen e të drejtave të qytetarëve shqiptar. Partia e Lirisë ka qenë dhe është vendosur për votimin e emigrantëve kudo ku janë, ai që ka të merr është Edi Rama, por ne do të bëjmë çdo përpjekje brenda mundësive tona që ata ta kenë këtë mundësi që të japin votën e tyre atje ku jetojnë, sepse është vetëm kontributi i tyre që ende mbijetojnë në shumica familjeve shqiptare.